Heroina që spionoi për Britaninë, sfidoi nazistët dhe nuk u kthye kurrë më në Francë. Ushtria sekrete e Churchillit, Drejtoria Operacioneve Speciale, nuk kishte vetëm armiq i jashtë vendit. Ajo përballej me kritika të ashpra edhe në Britani. Kreu i më 16-shit, Sir Stuart Menzies, i cilësonte agentët e SOS si amatorë të rrezikshëm dhe të rrem. Kohët e fundit, strategjia e sabotimit dhe subversionit e përdorur nga SOE është konsideruar si pararence e terrorizmit modern, kopjuar më pas nga grupet si brigadat e kuqe. me moari Modes dhe Magjepsës i Pipa Latourit, agentja e fundit sekrete, The Last Secret Agent, i hedhë poshtë të gjitha këto dyshime. Mund të mendojmë se kemi leduar gjithë shka që na duhet për luftën sekrete të luftës së dytë botërore, Por përkundër kundër morisë historive dhe biografive të shkërqyjera, rëfimi Lato Ourit është i vetëmi memoari shkruar në vetën e par nga një grua agjente e përfshirë në të. Gjithashtu është me gjas edhe i fundit, pasi ajo ishte agjendja e fundit e mbjetuar e seksionit të Francës në Soe, e dërguar për të vënë Europën në zjarë, dhe risa vdish një vit më parë, pasi përfundoj i librin e saj në moshën 102 vjeqare. E lindur në vitin 1921, si vajza e një mjeku francez, Latour pati një fëmjëri tja është zakonshme në Kongon Belge, në Serengeti dhe në Keni. Në Afrika e mëso kodin e Morzeut, edhe si të qëllon të me armë. Më vonë, do që një shkollë të vogël private e drejtuar nga ndriku e saj në Montparnasse. Duke ikur nga Franca për në Angli në vidin 1939, ajo regjistrua në forcën dimse aerore të grave. Jo punë zyre, tas një loji, i tha ajo rekrutuesit, duke përmëndur gjuën frënge dhe një urit e tjera të saj. So e e gjeti atë në vidin 1923, pas i kishtë punuar si operatore me balonat mbrojtse dhe si mekanike fluturimesh. Ishte vetëm 22 vjeqe, dy muaj para ditës dë, ajo u hodhë me parashut në Normandine pushtuar si operatore e radios. Gjashti javë, i tha oficeri i saj drejtues, A i referoj për e shikimit të zymë të jetë gjatsis mesatare të operatorve të radios prapavijave Gjermane. E vogër dhe e brisht, a jo është i rejtë si një vajzë ka dëmdhjet vjeqare për të shmangur mundësin që të urdhëroj të shkonte në Gjermani për pun të detyruar. Dhe lëviste me biciklet në përzonën rurale të Normandis, me maskimin e zgjuar të shqitje se zapunit për ushtarët Gjerman prodhuar në një qift fermerësh francez që shtireshin si gjyshërit e saj. Shitja e sapunit i mundëson të asaj të vëzhgon të vendodhjet e trupave dhe t'i transmiton të ato në Londër nga njëra prej 17 radiove të fsheura me sambarve dhe fermave lokale. Ajo e fshin të qecin e kodit të morzeut në sustat e sediljes e bicikletës dhe kodit i mbështilte në lillësën e flokve, flinte në pyje dhe siguron të ushim duke mbledhur shtë gjente. Përveç nëndalimeve dhe marjeve të shpeshta në pyjetje nga gestapoja, që përfshinin edhe kontrolin me zhveshje, Ajo duhet të përbalej me ndasit brënda rezistencës edhe me misoginin. Dybura, Klaude Bajzak dhe Jean Salias dalin të jenë veçanërisht të pakëndshëm në këtë pjesë të historisë e datorit, duke përdoru rolet e tyre për të ushtruar ndikim seksual në bjantare e reja femra. Ajo përjeton të gjithashtu fajnë që kishte shkaktuar vdeket e civilve frances, disa për të cilve i njinte, duke transmituar vendodhjet në Londër, të cilat më pas goditeshin nga bombat aleate. Një dit dy ushtar të rinjë Gjermane puthën me forcë dhe më pas e përdhunuan. Pas vuajt jesësaj u shpëtua nga një oficer Gjerman, i cili i qëlloj ushtarët, i fshi u fityrën me një shami dhe i tha të kthej në shtëpi. Një nga aspektet më tjerë zakonçme të rëfimit të saj është se si soe, e latët të mbroj e vetë pasi a latët fituan beteje në Normandisë dhe puna e saj përfundojë e rekomanduar nga Londra për shtabin e ushtrisë amerikane pran Kaenit, asaj i u dha udhëzimi të shkonte në Paris. Shumicën e rrugës eci në këmbë dhe arriti dy muaj më vonë në derën e kafenesë famshme La Coupole, me pronarin e të cilit e kishte njohur gjyshi i saj para luftës. Siç ka shkruar ajo në pjesën e pasme në La Coupole, ishte një dhomë me një krevat. Për herë të parë pas 5 muajsh, e dia që isha e sigurt. Fjeta më njëherë Gjatë gjithë historisë së saj që ndihet shumë e lidhur me kohën tonë, me luftën e madhe në Europën e afërt, Lador është modeli i zgjuarësisë, guximit edhe diskrecionit të organizatës së saj. Pasi u zhvendos në Zelandën e Re për të rritur katër fëmijë, jeta e saj pas luftës ishte aq e qetë dhe e zakonshme. Ndonse në dekadën e fundit të jetës ajo u nderua me legjionin e nderit dhe me krahët e parashutistit francez. Në funda e tregoj historinë e saj, me ndimën e kineastës edhe shkrimtares, Gjud Dobson, krejt kjo për shkak të internetit. Djemë të saj kishin zbuluar informacionet të pjeshme për të kaluarën e saj dhe e pyetën nëse kjo, pipa latohur, ishte me të vërteta jo. Por gudzimi i saj nuk mundi të shduk të plocisht traumën e shërbimit në soje. Në këtë liber prekës edhe të përshkruar në mënyrë të mregulluashme, më dy pasoja vazhdojnë të ndihen. Autoria nuk u këthyje më kur në Francë, dhe pas zunës që përjetoj nga dy ushtarët Gjerman, ajo kur nuk lejoj më që dikur shta puthe në buzë. Nga Julian Evans, The Daily Telegraph, për telegrafi.com.